Në kohë se ndua kaloj pak edhe te një tjetër çështje që ka marrë vëmendjen e opinionit publik, që ka të bëjë me atë të gazetarit Emre Olur, i cili ka kërkuar azil në Shqipëri, por me sa duket i është refuzuar kjo kërkesë. Çfarë mund themi në lidhje me këtë çështje? Në fakt bëhet fjalë për një më shumë se sa refuzim, bëhet fjalë për një deportim të një shtetasi i cili në Shqipëri nuk ka mbritur nga Turqia, ka mbritur nga Dubai, pra prej disa kohësh ka qenë në kërkim nga autoritetet turke dhe ai nuk ka mundur të hyjë në territorin shqiptar që të paraqesë një kërkesë për azil. Pra është konsideruar kërkesë papërshtatshme pasi nuk ka mundur ta kalojë pikën kufitare të rinasit, por ka mbetur në pjesën e tranzitit, në pjesën e jashtme atë që quhet kufiri neutral. Për këtë arsye policia e Rinasit ka refuzuar hyrjen e tij për shkak se rezulton personi shpallur në kërkim nga autoritetet turke dhe mëngjesin e sotëm ai është dorëzuar palës turke si person me cilësinë të deportuarit, por mos u lejuar të futet në territorin shqiptar. Pasi në argumentet e saj policia kufitare, por gjithashtu edhe gjykata që ka refuzuar këtë kërkesë, ka deklaruar se ky shtetas, paktën prej 2 vitesh kërkohet nga autoritetet turke, nuk ka qenë në Turqi dhe ka pasur mundësi të kërkojë azil në vendin ku ka shkelur për të parë siç janë siç është shteti Dubai nga ku ai ka ardhur apo Emiratet e Bashkuara. Ndërkohë pse kërkonte azil nëse kemi informacion? Me argumentin se i rrezikohej jeta pasi përndiqej nga regjimi aktual apo sistemi aktual atje dhe qeverisja e presidentit Erdogan, por nuk ka pasur një dosje të detajuar edhe kërkesa për azil ka qenë vetëm me fjalët më rrezikohet jeta nëse kthehem në Turqi, por nga ana tjetër policia kufitare nuk e ka pranuar për shkak se nuk ka kaluar ligjërisht kufirin, por nuk, të drejtën për të kërkuar azil nuk e ka ushtruar edhe në vendin ku nga ai ka ardhur, pra nga Dubai ku ka qëndruar për më shumë se 2 vite. Mirë se në falenderoj për gjithë informacionin që përcollën në studio.